Ah, kjo jeta që shtu i shkon, me një vakë që më konë një farë ma i modhi i kësaj venit, e tash, ju mbo, ku me thonë, sikur që kjo njeri këtu, që shpeshini, ma zama keq, krejt fajet i ka presidenti, kjo president me një kohë u konë armiki i ma i vogël i jemi, tash u bo presidenti ma i manë këtë venë, mi muri, me pare, me bank, me gjithë shka kum pas me kjera, me krejt. Nuk di isha ku me bo haracin më të madhë, ky presidenti ma ka bo të mune e kom prap një ide me thirë, kurqin svangallin. Kurqin svangallin mu të me më kry pun, hiq kërkush tjetër. Alo? Alo? Kurqin svangallin telefon? Por, na, no, kushon telefon se s'ka 2 orë se e bona qitë numërën. Para një audite, ma ki pas kry një pun, dy pisa që mi ki pas myt. A pe dina jo? Pronari me izbankit, shefi. Ah, gafi, Gafi, po, pe bash, di. gafi. Adorno, ka far pune tjetra? Po, atë ditë ju më konë pronari i me izbankit, tash po të lajmërona si ish pronari i me izbankit. Jo, bre, mos tuj. Që ka mundësi me marrë burë jom këtu, jom të kjo mahala në dhkryq këtu, që ka mundësi me marrë burë se jom kom. Gjeth, po që vanë edhe ti që aty ku jam A ofër unë. je ofër, a? Po. A Unë një bo gjeth ka mi... është kur që një sfagualë i ofër. Hajt pra mos më le me argju se s'kom pare A, shumë. dhe erda. Hajt. Erda. Yf na erdi je. Bëh. O, pas ke ndru edhe identiteta. Kom ndru, komplet kom ndru se armiqt s'pom lojnë rahat kur qysh. Armiç, pse armiç? Armiq se më kanë qit haraq, prap më kanë qit tash presidenti se, jo njerëzit kështu, Mo, presidenti. prit, mos tu i qky president i ri që u arsht tash të ka qita Bash rash, krejt i që ka marrë të zero, a? ky shtet i poshtër shtet. Krejt parë, me biznize, me bank, me krejt mi ka marrë, në zero më kalon. Po thusha, tash ti ordh, një farvakti mi kjep 100 milion, e tash jenë zero, a? A ki bile ku me flejt? Qas shpi s'kom asë ish kur gjo, fëmija dhe gruja m'ka nik jasht dika, s'kom lem pi ty në hiq. Ani, mba se jena që tu qe ofër, ko ke ofër banese s'teme, qëre? Po, hajt. Këtë punë une muj me t'a kry, shumë është letë veç në avinë dhe pak mu po fërcu se që ky presidenti i ka shti rojet fel, i ka shti. Edhe Bashun e shumë mirë që e paske venua dhe unë e deshta me ta përkujtu këtë sen që duhemi me hek presidentin gjithë qysh, që se ki qef mu pagu edhe ti mirë. Po veç që është do në ti më pagu mu, kur jenë zero. Ki jenë Po, zero. momenti që atë president, atë qenin e hekim na qofe, ai presidenti ka mu largua dhe unë i kom lidhje tjera që kanë me mbo mu multimiliarder. Multimiliarder, që kjo emni po më pëlqen shumë. A dhe mba se jena që tu qenë shpi, Po? ofër shpis teme që tu kom diqka për ty. Faleminderit shumë, a ki najfar Hiq më bukë, stan din ty, najdonë, krejt se kena që tu nejt, veç. s'ko mungër bukë që tre dit. A dhe ti që tu. A Oh, pishe mi që tu. po që syte, kësi kjera s'kum po që 4 dit s'kum po e. Që ka të ditë Ah, s'ki po, a. që Qëre, 4 dit. krejt që ka dush ki që tu qilëca ti lo, që ka dush ki këtu. A kuptan? Faleminderit shumë, ta Qa di dush ki shumë këtu? nërë këtë sen. Dije që i momentin që kira me mytë qatë president, ku me ta shpërbly, jo me 100.000, po 1 milion dolar ku me ti Ndiko, kasë. që to kere, krejt janë nemën të huj, nuk janë nemën të amin, po janë të mija, ta po kuptën? Ah, po, pe di. Ato momentin që i kira me hekat presidentin, këtë nemën tonin ka mu konë. U E din bo. ti, kur të thamur e diçka ty, që ajo është. U bo, hadë edhe tash du me të regu në altë ku ki me flejtë. Okej. Mundësish në e pije, a në e sena, ka? Po, mërë që s'ka, krejt i kena, me hongër e me pi. Oh, banes, bre. Hadë tash të qëre. Këtu Vëtëm... e ki, salonin e madh. Ti e din, jonë qito banesat standarde këtu. Po, pe ti, kum pas kësi 12 copa i kum pas kësi të Ta mija. qaj pak qito që të viski. Merë edhe ti me pi diqka, Fal qito. tjetër me njerë, vetëm të afrona që nga të ofër që saj kaminë se te Mund... për jo mi në krinë, atë në zena pak. A da, don kok. Mund zhe pak. Vetëm të pi edhe viski pak të në zena, dhe të më zetë fyti. Ajde, mere. Që po ta loqë tu. Faleminderit Mere shumë. pak.
Oh, hajde, oh. Mere, ndigo të ashti, të boft mirë që jo. Këtu Falem ekipamin, shumë. kadeti. O, zot, që ma këta që i shpirtin, bre. Pse s'm ki thirë ma herët? Po, s'kom pas pare në telefon me në zi, ja bona di qysh punës me të thirë. Ndigo të ashtë këtu e ki kuzhinën, që ku ki ven, që ku ki qka dush, që ku ki gjus, qka O, dush, falem që ku ki shumë. me përgadit këto, që ku e ki dhe telefonin, këtë telefon që tu që e ki veç për raste urgjente. Apo kuptën? Po të kuptoj, a ka pare këtu telefon? Krejt i ki, edhe Falemderit që ajo shumë. është, du me thonë nuk ju del numri kur kujna heqë, du me thonë numri im sheft është. Që të që krejt kësendet ki mi përdore, edhe mas pare atë ka, du është edhe pak mundru të anë, du është edhe krejt. Ndiko, ti du është me më thirë mu, se cilën herë kur ki farë problemi, atë që tu poshë me të tregu, edhe që kena poshë. Shumë banesa mirë edhe pasër për maqa. A kina i farë pasru se këtu Po, anese, na? Këtu e kom vesh për mësafir e kom qëtë banesë. Super, po më vje mirë, fajmë djerë shumë që ku ki lulli, normal këtu pasru se vjen gjithë dit, ka 2 orë punon, po ajo, gjithë dit vjen këtu, edhe që s'ka pun ka 2 orë, ajo veç këtu është, që është mund është me flejt, me pushu. Edhe, a mu i pak mu shtri qëtu me shiju pak, se që në 3 dit jom rrugës të flejt pak Kur dush, shtraju ti, hiq më stantin. Që vetëm shtrina pak qëtu se katastrofion prej shpinës. Qa ku ke konë nga zep më e burti. Shumë, e shtatë po më dhemi, na nejse e shjova pak bolë këto, e tash pëqona pak të mirën vesh edhe ma mirë. Ani, hadi konë, digo, hadi tash mere kjerin cilët për shtatët edhe të bojmë në e gjiro edhe të këshyrim edhe njera që të me i zbank edhe ato që ti kanë marrë me më kalzu pak ma pse qaj me ti marrë ty krejt sendet me njera që shtu qemë. Këtë armiku e maj vogë lukon, mu bo maj madhe i tash. Po nuk e ki respektua? Va dhe i diku, da ti si e pët respekt ma, pisi pismet. E, po armikin duesh me respektu gjeth, armikin duhet mu respektu gjeth. Që do në dalim pak me motora, a do në dalim me motora? Po, hajt edhe marr ajart poster pak. Hajde mërë. Hajt vëzni ti se mu tur s'po manë. Aj. Po shkojmë ka me zbanki pak, ha? Po po, ka me izi po shkojmë njëre. Që veç teri o ka bod. A di qka veç po shkojmë t'ju bëjmë një gjiro atona të detnashojnë se jena gjallë dhe detnashojnë se jena në rizik. Smet, kena mi njek qafe flisht. Po. Kur je ti normal. Mos më kon ti, unë e kërkaj si që kon. Kur dush, unë e ku marrë ka gjatë të pare t'mira prej teje. Qashtu edhe ti m'ki kry pun t'ma dhe kjo puna ish kur gjosa me m'kry. Kjo është... Këtë punën e krysh, për 2 minuta këtë punën e krysh. Për pare mos e le kur që të vyjnë a i sendës në diqka veç lypë. Apo kuptën? Po stani. Krejt i ki aty në dërkrevet ku ushtrajeve, i ki një 2 milion dolar i ki. O, faleminderit shumë. Që aty që ku ushtrajeve i ki, po ato krejt normal, unë jom tjedin, zanati jutë është biznismen, zanati jam është vrasës. Unë e që ato 2 milion, për që ato 2 milion, 5 ti logariti, nëse jash gjithë 2, 5 duesh më mikëthuj, her do kur. Her do kur do t'i kthej, o zët, qire bre, më mushën së t'lot, o Allah, këto nga të vene ku m'pas, ej. Ku, ku, qire, qire pisi, këto nga të vene ma ka marrë. Krej që so ku mu kthuj, krej që so ku mu kthuj, veç më së në shkruj, që ka do, rrim shreft aty, të unën banes, mu zgabu me dalë që to ditë hiq, se kanë me t'marë me zorë, kanë me t'shtimin në shkru mi jep të sende, pa tu t'shmeri që ashtu ku në Rëmenja dhe mu që ashtu që ka me ndohë. Vëtëm aty ku me nejtë, une desa ta krymë punën komplet. Në rria aty që të ki nevoj hyp, që ki po. Nevoj edhe për diqka veç më të lajmëron mu, a do të me të qute frizeri, do është me ndru ka po. Të pamje. Po e bojmë edhe këtë sen, po kish pas mu si ma bleti mu një farkjeri kështu ekstra për mu, që nuk e kuptojnë ata që muna mu konë une. Po, qëfar kjeri dush ti unë t'a blej, burë. Oshë si kur me një farë rakete për masë. Qa ka t'vyn me i këshpejta? Po dhe... Niko Gafi, ti e din se kurshin së angalli i ka krejt sende, qatë kjerë une e kom qatë kjerë edhe t'a fali. A e kia? E kom qatë kjerë edhe t'a fali. O, faleminderit shumë, faleminderit shumë. Merë pak mare me thënë me ma blej. Qatë kjerë e kom? Ka me makna shpirtin qaj kjeri. Ku me mujtë mi ik me njenë që ose ka me pas në herat. Mos po planifikon edhe ti, farë vrasje. Po,
qose vjen rosti me mdojle mu për para bashkë me ty, une kom qef me vra ato. Me malon ti mu, une ato me vra. Jo. A kish pos mundësi ashtu? Ti me vra me snipe temin, a? Po që nuk idhno është ti, qose nuk vje ty rëhën atëre, mu edhe une me vra. A mundesh, a? Po të ashtu të qëtë... Po, po. Rështu. Rështu veç një minut. Po. Pret. Ta zhjen kurqin së ngalli, ti qëtë ty krejtë sende ti kena në. Oh, kurqin së ngalli, maj fortje, faleminderit shumë, a. Qëtë kjerë kime përdorë, ndigo, plani u boveq, dëna me kidnapu, mas parë, kidnapim i presidentit ko mu bo shumë shpejt. Kismet ka mu konë në këtë kjerë, a? Po, në këtë kjerë kanë mu bo kidnapimi i krejtë. Qëtu që, ti... Që tash mundesh me marrë që t'kjerë graj, pak i kisho fëshajtën në thyme, po se ka regullua i mekaniki, po s'ka dërtë. So problema, si kom unë ato paret në banes aty të ti, atër e muj, mi bo diçka, po. Oh, ndiko, më shefu mirë në banes, këshyre shtu, këshyre, më shefu mirë në banes. Edhe, mos del pa më lajmru, sajrë del sh lajmrom, ta di ti organizoj njerëzit me trujt, a u bo? Pa tjetër, me njerë që tash po hinë këthes këtu, direkt në banes po shkoj. Hajde u bo, shim. Shimi pra natën e mirë një herë, a? Natën e mirë, plani do të realizohet shumë shpejt vrasja e presidentit. A mermenja me ty gjithmon po. Hajde tu nga furë. Kalo mirë, a? A mu i pak mu shtri qëtu me shiju pak, se që në tre ditë jom rrugës të fletë pak jeta. Kur dush shtrajo ti, hiq më stanë ti. Që vetëm shtrina pak qëtu se katastrofë jom prej shpinës. A të shtrana nga ti? A më dush gjak, a më si e gjakovat? Mu shtri da për me.